ishte parashikuar në orën 8:30, seanca filloi me pak vones. Ajo që konstatua është për herë të dytë mungesa e prokurorëve. Sot në orën 8:15, sipas rregullimit të gjykatës, prokurorët kanë dorëzuar një shkresë sekretarinë gjyqësore me arsyes tonë që për shkaqe objektive ata nuk paraqiten në seancë gjyqësore. Kjo është herë e dytë, është rast flagrant dhe skandaloz që prokurorët nuk vinë në seancë gjyqësore. Prokurorët, të cilët e kanë nisur këtë farsë, këtë proces farsë, dhe nuk vinë paraqitjen në seancë gjyqësore. Dhe unë ju bëj thirrje medias që ta investigoj këtë shkak, sepse është jo vetëm jo ligjore, por është antietike që dy prokurorë të mos paraqiten në kërkesën për revokimin mas së arrestit të liderit të opozitës, zotit Sali Berisha. Avokat, me çfarë argumente kishit paraqitur këtë kërkesë ditën e sotme? Atëherë, kur të shterojmë ne argumentet para gjykatës, do ju vëmë dhe juve ndjeni. Por shikoni se përpara argumenteve tona, të cilat janë të mbështetura ligjërisht si në akte kombëtare, ashtu dhe ndërkombëtare, mungesa e prokurorëve duhet të tërheqë vëmendjen juve si media dhe ju thash edhe një herë, investigojni këtë rast. I bëj thirrje edhe drejtuesit të SPAK-ut, që SPAK-u të interesohet për këtë mungesë. Ne jemi koshient që kjo është pjesë e skenarit të prokurorisë dhe GJKK-s për shtyrjen e seancës, për djegjen e mandatit të zotit Berisha, është lënë të hënën datën 8:13, kur në datën 9 çështja është gjykat lartë, dhe do të jeni të sigurt që as të hënën që do të vi, kjo seancë nuk do të zhvillohet pa mbaruar seanca në gjykatën e lartë. Ktu besoj e shikoni që ka një strukturë, një plan të strukturuar. Ju faleminderit. Faleminderit.